Qindra qytetarë të komunitetit serb protestuan sot në Prishtinë e Mitrovicën e Veriut për të kërkuar mbrojtjen e lirisë të politikanit lokal serb në Kosovë, Oliver Ivanović. Organizatorët të protestës që u mbledhën para gjykatës themelore në Mitrovicën Veriore dhe të zyrat e misionit të Ulexit në Prishtinë thanë se me mbajtjen në paraburgim të zotit Ivanović po bëhet padrejtësi ndaj popullit serb në Kosovë. Politikani lokal serb në Kosovë, Oliver Ivanović, është hedhur në grevurie në burgun e Mitrovicës me kërkesën për të mbrojtur në liri. Vendimi i tij vjen pasi që ditë më parë trupi gjykuesi i misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në gjykatën themelore të Mitrovicës ja zgjati masën e paraburgimit edhe për 2 muaj. Ky vendim i gjykatës ka sjell pakënaqësi te komuniteti serb në Kosovë dhe qeveria e Serbisë, të cilët kanë bërë thirrje për lirimin e zotit Ivanović dhe i njëjti të mbrohet në liri. Kryetari i komunës së Mitrovicës Veriore, Goran Rakić, thotë se Oliver Ivanović po mbahet në paraburgim për shkak të përkatësisë së tij etnike. Istoga pozivam susko veće da što... Prandaj ne kërkojmë që trupi gjykuës sa më shpejt të marrë vendimin e duhur për lirimin e të akuzuarve, me njëherë ose të paktën të lejoj që ata të mbrojnë vetën në liri, tha zoti Rakić. Ndërsa nën kryetarja partisë zotit Ivanović, Ksenija Božović, paralajmëroi vazhdimin e protestave në qovë se nuk përmbushën kushtet për mbrojtje në liri. Naši zahtevi su jasni. Tražimo odmah. Kushtet tona janë të qarta, kërkojmë që më njerë të lijen të lirë. Mjaft ishim të qetë, mjaft kemi treguar demokraci. Ulexi dhe komuniteti ndërkombëtar nuk janë duke kuptuar gjuhën demokratike, tha ajo. Oliver Ivanović po mbahet në paraburgim që nga janari vitit 2014, kur që e arrestuar në ndyshimet për krime lufte kundër civilve të kryera në prill të vitit 1999 dhe nxitje të tjerëve për kryerjen e veprave penale, vrasje apo lëndime të rënda trupore, të cilat janë kryer në shkurt të vitit 2000 në veriun e Mitrovicës, kur 10 shqiptarë kishin humbur jetën gjatë razirave në atë zonë. Oliver Ivanović, i cili është përfshirë në politikë që nga përfundimi i luftës në Kosovë, në zgjedhjet për pushtetin komunal të vitit 2013, ishte kandidat për postin e kryetarit të komunës së Veriut të Mitrovicës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.